përbën krimin kushtetues zgjedhor më të rëndë në historinë e pluralizmit shqiptar. Në këtë fars, kreu i organizatës kriminale Edvin Kristaq Rama, armik i egër i pluralizmit politik, krye padrino dhe ndërtues i shtetit të parë dhe të vetëm, narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë. Për të siguruar karrigën e tij të krimit, i tmerruar nga krimet që ka kryer, në mbrojtjen e Altin Troplinit, ushtoi në këto zgjedhje të gjitha format e dhunimit të ligjit. E vërteta është për çdo shqiptar se vota e qytetarëve shqiptar vdiq në sensin si votë e lirë, parën në kuti. Votën e vdiqen parën në kuti. Përdorimi i 76 milion eurove si shpërblim si dhurat për votë, 100 euro për çdo pensionist, në tërësi 48% votuesve apo 760.000 pensionist. Votën e qytetarëve shqiptar e vdiqen parën në kuti. 4.500 aktivitetet organizuara në periudhën ndaluar nga ligji, përfshi dhe ditën e votimit me atë që quaj, me të famshme në Giro d'Italia 7 milion një organizate private, votën e lirë të shqiptarëve e vdiqën pa hyrë kuti, pa rënë në kuti, falja 2 ditë para zgjedhjeve e 200 milion eurove, votën e qytetarëve shqiptar, votën e lirë, e vdiqen parën në kuti. 29.300 hektar kanabis për mbjelljen e mbi 100 milion rrej kanabis në të gjithë Shqipërinë për vota, duke dhunuar ligjin sipërfaqe 140 herë. Votën e qytetarëve shqiptar e vdiqen parën në kuti. 10 mira, leje ndërtimi, leje legalizimi dhe certifikata pronësie të dhëna të gjitha për qëllime elektorale, për rëmbyer votën. Votën e shqiptarëve e vdiqen gjysmë miliardi prokurime publike dhe koncesione që të gjitha në funksion të blerjes së votës. Votën e qytetarëve shqiptar e vdiqen
10 mijëra punësime për votë gjatë fushatës elektorale, krim i shëmtuar ky ndaj votës dhe shtetit. Votën e vdiqën. Parën në kuti, 10 mijëra punojës të administratës, të cilë të shkelje flagrante të ligjit, ushtruar në polici politike për qytetarë shqiptarë dhe kontrol në vullnetit të tyre. Votën e vdiqen pa hyrë në kuti, kartelet e drogës dhe bandat vrastare më të rrezikshme të rajonit dhe të Europës. Këto banda mbështetën 28 deputet të partisë së krimit dhe disa nga deputet të tyre, Blendi Gonxhe, Arken Balla, deputeti Drazhi, Ani Dyrmishi, Sara Mile, Besa Spaho, e të tjerë, dolën në këto zgjedhje nga më të votuarit si rezultat i terrorit kriminal që bandat, shefat e policisë, gjykasit, prokurorët që ato kontrollonin, ushtruar mbi qytetarët dhe vullnetin e tyre. Të gjitha këto, i gjithë ky skenar, i papar kur ndonjëherë në Europë pas lufte, që në shumë aspekte të i kalon skenarët e përdora nga Vladimir Putin dhe Lukashenko, po, dhe shkon afër në njërin dimensionat e diasporës me Asadin e Sirisë. Ndodhen në mbrojtjen e një xhelati të votës lirë të shqiptarëve që quhet Altin Troplini. Altin Troplini është një armik i egër i pluralizmit, i votës së lirë të qytetarëve shqiptar, mbasi ai, pasi instaloi me dosjet 184 dhe 339 praktikën e mos ndëshkimit të krimit elektoral, u bë de facto licencues kryesor i shumëllojshmërisë së krimeve elektorale pas atyre zgjedhjeve. Siç e dini, Altin Troplini ndonë se mbante në xhep urdhrin e arrestit për Troplinët si karteli më kryesor i drogës në Europë, a e bëri këtë me qëllim në vetëm që Troplin të përmbushin mision në tyre kriminal të dhunimit vullnetit qytetarëve në Durrës dhe jo vetëm në Durrës, dhe të nxjerrin të sjellin parlament përfaqësuesit që i kishin caktuar së bashku me Edi Ramën. Farsa elektorale e Edi Ramës dhe më pas e Artur Troplinit
e Xhevdet Troplinit dhe Elvis Doçit, e Suel Çels dhe vrazëve të tjerë, nuk do kaloj kur, nuk do pranohet kur. Dhe sot, shqiptarët janë më të vendosur se kur të përballen dhëm për dhëm me këto organizatë kriminale në mënyrë që të votojnë si qytetarë të lirë. Këtu sot para jush kam sjellur disa zbulime që janë bërë nëpërmjet studimit të kamerave regjistruese në qendrat e votimit, të cilat faktojnë a legjimitetin e plot të procesit zgjedhor, shëmtinë e kësaj farse të paparë. Ftoj qytetarët të ndjekin një nga një. Unë kam zgjedhur 6 video nga 60, 600, 6.000 që mund të paraqisja sot në këtë sallë. Ma e patë. Ky është komisioner, tani ky do të kontrollojë votën, shko është bën. A keni pa ju ndonjëherë këtë? Ky fut dorën e tij të zezë në kuti, nxjerr votën që ka votuar qytetari, e kontrollon, sepse ky e din se po zbaton porosinë e Edi Rams dhe ka mbrojtje Altin Troplinit. Tani vota futet, qetësohet. U zbulua se kush si ka votuar personi për cilin ai është porositur. I ka marrë parat personi, prandaj do kontrollohet nëse i meritoi parata apo jo. Merë fletë në votimit. Tani, shoku komisioner e shoqëron në dhomën e errët, mbasi ai duhet sigurohet për votën e tij. Ka kontrol më policesk dhe më të poshtër votës sa ky. Komisioneri kriminal kthehet pasi kreu misionin, kthehet në karrigën e detyrës. Tani këtu kemi moment tjetër. A mund ta kthesh parën dhe njerë, kthehet parën dhe njerë? Parën. Është i njëjtë, jo parën, atë këtë që kishe. Ka shumë mundësi të ndjekim se mos është i një person ky. Kaloj tani të këtë dyta? Jo, nuk është. Vazhdoj. Të ndjekim veprimet e tij.